Një ngjarje e rrallë ka ndodhur në vitin 1984, në kufijtë e një aventure të frikshme. Dy motra tokë me vëllain vendosën të rratisen nga Shqipëria. Që të tre notuan 12 orë pranë njëri tjetrit, gjerë në afërsitë Korfuzit, por atje nga korrentet e detit e humbën njëri tjetrit. Zamira dhe Isabela u gjetën dhe u morën nga njahti italian, i cili i qoi në Korfuz. I vëllai mirisht nuk u gjetë dhe nuk dihet se si përfundoi fati i tij. E kishin bërë me kohë planin për t'u ratisur nga Shqipëria, edhe kur u erdhi rasti i volitshëm, kur shkuan në Sarand për pushime, e vu në zbatim. Arratisja guximshme e Zamirës dhe Isabelës u lajmrua nga agjensit dhe gazetat e shumë vendeve të botës. Në Shqipëri u hesht për këtë ngjarje të pazakon, për arratisje në orëve të natës ka Saranda në Korfuz. Arratisje dyre bëri buj në Shqipëri. Gjesti dy motrave që të shumë kush në gjalli habi dhe admirim, krijoi probleme serioze dhe qoi në forcimin e regjimit kufirit shtetror, sidomos atij detar. Pasi u fol një farë kohe për gjestin të jetë guximshëm dy motrave, pasoi një heshtje rënd dhe gjatë, për fatin e tyre. Autori Gjev de Tshehu ka mundur të realizoj një bashkëbizedim me Isabela Islamin, të cilën e ka publikuar Të Dita, është vërtet interesante. Bujoni kurrështar dhe dëgjojeni. Ne u internuam familjarisht në qermë të Lushnjës, pas arrestimit të vllajt, Klementit, i cili ishte atëherë 19 vjeç. Vendimi nuk ishte krejt i pazakon. Kishin ikur edhe tjerë para nesh, ashtu si qikën edhe tjerë pas nesh, deri në fillim të viteve 90. Familia ka patur një histori të gjatë dhe të rënd persekutimi, që nga tetori vitit 24, me arrestimin e gjyshit nga nëna, Maksut Selenica, edhe vllajt ti, të cilët u pushkatuan, po ashtu edhe nga familje babait patën një histori persekutimesh, jo të këtyre përmasave si familje nënës, por gjithsesi me burgime dhe internime. Vllai babait, Shazuvar Islami, një djali arsimuar mirë në Firencet Italis, u burgos dhe u dënua me 15 vjet burg. A vdiq në burg, shumë njerëz të njohur dhe të panjohur kanë thënë se ishte një nga familjet më të persekutuara në Shqipëri. Këtë nuk mund ta them. Kam takuar njerëz që kanë ndjer peshën e persekutimit që në mosh fare të njom. Me pak fjalë, në Shqipëri un mund të them se kam patur një fëmijëri të bukur, por aq kosha nuk isha në gjendje të kuptoja. Më pas gjithçka ka qenë gri për mua dhe natyrisht për gjithë familjen. Në qerm jetuam për gati 10 vjet dhe punonim në fermë. Bënim jetë monotone dhe fizikisht të mundimshme, si dhe pjesa më e madhe e familjeve që jetonin atje. Një pjesë e tyre jetojnë jashtë Shqipërisë tani dhe me të gjithë ata që ka mundur të lidhem, më thonë se jetojnë mirë. Kur Klementi u kthye në shtëpi, pasi kaloi një periudhë në hetuesi dhe më pas në spitalin psikiatrik të Elbasanit, e biseduam gjatë mundësinë e arratisjes. Unë dhe Zamira hezitonim dhe kishim të vështirë t'i linim prindrit pas. Prindrit ishim plotësisht dakord me Klementin. Babai veçanërisht mendonte se pas vdekjes së Enver Hoxhës gjërat do të ndryshonin dhe do të ribashkoheshim. Në fakt, kjo kishte qenë histori e regjimeve diktatoriale gjatë. Babai na thoshte gjithnjëse se me vdekjen e diktatorit vdes edhe diktatura. Ishte Klementi që nguli këmbë për arratisjen, edhe sidomos që nga janari vitit 83, e deri sa u larguam më 2 gusht 1984, kufiri toksor nuk e njihnim. Një pjesë e njerëzve që kishin tentuar të iknin nga kufiri toksor, ose ishin kapur, ose ishin vrarë në kufi. Rreziku ishte më i madhë dhe mundësia ndjekjes nga rojet e kufirit ishte më i lartë. Nga Saranda, veçanërisht në kohë të kthjellët, Korfuzi dukej shumë qartë dhe afër. Ishte një pikë e qartë referimi. Për më tepër, ato ditë zhvilloheshin lojrat olimpike verore në Los Angeles dhe njerëzit ishin pranë televizorëve për t'i ndjekur. Menduam se kishte më pak vëmendje ndaj të ardhurëve në qytet. Me siguri gabuam në vlerësimin e distancës në raport me mundësitë fizike dhe faktorin psikologjik. Në vijë ajrore, distanca me afër tok-tok është rrëth 7 milje detare, rrëth 12 kilometra. Është distancë gjatë edhe për notar profesionist, jo më për notar amator. Sa do të mirë që t'jem, por ishte dëshira e fort për t'jën të lirë që na bëri ta gjykonim atë distancë të përballueshme. Unë dhe motra ime Zamira kemi folur mjaft për arratisjen tonë nga Shqipëria, që kur ishim Korfuz,
për disa ditë dhe më pas në Athinë u kontaktuam nga shumë gazetarë. Edhe më pas kur jetuam në Athinë nga gushti deri në dhjetor 1984, mësuam nga miqë që krijuam atje shumica grek dhe disa shqiptaro grek, se ngjarja ishte mbuluar jo vetëm nga shtypi evropian, por në shumë vende të tjera të botës, madje edhe në Mongoli. Diku nga fundi gushtit apo fillimi shtatorit 84, kur ishim ende në Athinë me strehim politik, Zoti Frank Shkreli, atëherë shef i shërbimit shqip, erdhi në Athinë me shërbim dhe na kontaktoi me propozimin për të punuar te zëri Amerikës. Ishte së bashku me të shoqen, Vikin, apo Vitoren siç quhej ndryshe. Nuk ju përgjigjë me njerë pozitivisht propozimit, por i premtuam se do të kontaktonim kur të mbrinim në Shëba. Pa të menduar të shkonim në Belgjika po Australi, pasi kur ishim në Shqipëri, ishin hapur fjalë se kishim tezën dhe dajën në Australi dhe një kushëri të parë të nënës në Belgjik. Por njerëzit tanë në Shtetet e Bashkuara që kishin mësuar nga shtypi këtë plan, na kontaktuan me njëherë dhe na thanë se nuk ishim njeri në Australi, dhe se kushëriri i nënës kishte jetuar në Belgjik, ishte vendosur në Shtetet e Bashkuara. Në dhjetor 1984 mbritëm Detroit dhe në mes të janarit 1985 kontaktuam Frankun. Zërin e Amerikës unë e kisha dëgjuar në shtëpi kur isha fëmijë, kur prindrit dhe gjyshja dëgjonin me veshin në radio. Më pas edhe unë dhe vllai e motra dëgjonin bashkë me ta. Nga fëmiria më ka mbetur në mendje sigle hapjes së programit. Ishte një sinjal i fortë, edhe kur ambaje volumin e radio shumë të ulët. Kur vendosëm të largoheshim, kontaktin me zërin e Amerikës ne e sugjeroi babai dhe kishim plan ta kontaktonim, por zëri Amerikës u tregua më shpejt nga ne. Pastaj erdhën ngjarjet e vitit 90 në Shqipëri, të cilat i kemi përjetuar me emocione, që nga demonstrata të sheshin Tiananmen të Pekinit në vitin 1986 dhe deri në heqjen e telave me gjemba në kufirin e Hungarisë me Austrinë më 1989, bota zihente. Kjo ishte e dukshme. Pastaj filloi rënja e diktaturave në Evropën Lindore dhe megjithse Shqipëria ishte fundit, rënja e diktaturës ishte pashmangshme. Kam ardhur në Shqipëri 9 vjet pas arratisjes, gjatë vizitës së ish presidentit Jimmy Carter në fillim shtatorit 1993. Presidenti Carter e kisha takuar edhe në Georgia, në qendrën Carter në një konferencë ndërkombëtare. Ai erdhi me një mesazh paqe në Shqipëri dhe u prit shumë mirë. Më kujtohet konferenca e shtypit ju dha, të cilën e ndoqëm bashkë. Në përgjigje të një pyetje për Kosovën që i bëra atëherë, ai dha sinjalin e asaj që ndodhi pas rreth 15 vjetësh. Ndoshta ne nuk arritëm ta kapnim atëherë, por kur e dëgjoj tani, mesazhi është aty dhe i qartë. Më ka entuziazmuar gjithmonë avancimi i shqiptarëve. Është fakt që, kur jetoj në një organizim të mirë, si që janë vendet perëndimore, arrin majat e profesioneve tyre në çdo fushë, nga politika e shkencat e karti e sporti. Rastet janë shumëta dhe lista do ishte e gjatë. Mendoj se Shqipëria ka përjetuar dhe përjeton një rrjedhje truri, teje të dëmshme, për shoqërinë shqiptare dhe vendin. Faleminderit.